Kada će naše nju umati? Pome si gruina nje. Qërë, te qështja e Freedom House, unë menoj që duhet me lexunja 10 herë qeveria e Kosovës, duhet me lexunja 10 herë. Duhet me lexunja 10 herë kredit mbështetësit Albin Kurtit, për me inimu Kurtit. Jo, qëtë pjesën e pasqyrës për opozit. Po, na ke marrë votën me 2021-ën. Më stamin ty, na s'kem nevoj mi lexubile, se e ke marrë votën na, e dim atë punë. E dim cili ka qenë percepcioni, e ke marrë votën. Po, besoni që ajo pjesa tjetër që është në kretë raportin, që është shumë e gjatë, kam ju lexu dikuj shumë gjatë. Qysh jetu na lexu ti neva atë pjesën e 2020-ës e 2021-ës? Ka me i ardhë puna, që ka me ju ledzu Kurtit edhe ministrave ti, shumë gjatë. Kështu që... Po që është kjo pytja, kjo është i cilë është komentu i mbi këto. Mirë dhe une e kom një të mirë që... Mbëllëm 30 sekunda, Gjini. Une e kom një të mirë që kur shkojnë studio televizive, nuk e një vetën si në quiz, edhe jom një politikan, moti e dini qëfare, jom di me u përgjegj, di me thonë diqka, di me thonë edhe nuk e di, nëse ka diqka që nuk e di, nuk e vjen mare. Por po du mi thonë që mesazhi që del në televizion, 3 vjetë ose 4 vjetë masi ka ardhë Kurti në pushtet me akuzu opozitën ende, është palaqëllëku maj madhë që tu i ndodhë kretë Kosovës, jo këtu, po gjithkun. është palaqëllëk par excellence 4 vjetë mas ardhjes në pushtet me u marrë me opozitën. Besoni që apë ju thomë, edhe kjo kam ju përmenë masi a 20 vjetë. Faleminderit shumë, Kushtrim. Faleminderit Gjini që ishe bashkë me neve sonte edhe me këtë ekip. Faleminderit shumë edhe zotin Blerim Gashi, zotin Alim Adoshi, zotin Nezhbet Ismail. Në që për të gjithet, Vazhdoni me njerë pas pak të Karbeni,